Nga 34.260 objektet që po gjurmohen aktualisht në orbit, rreth tokës vetëm 25% janë satelit operacional. Pjesa tjetër janë mbeturina, satelit të thyer ose fragmente raketash të hedhura, dhe hapësira ka një problem me to. Kjo është ajo që Universiteti i Kombeve të Bashkuara gjen në raportin e tij dhe i karakterizon mbeturinat hapësinore si një nga 6 pika kthese që mund të ndikojnë në mënyrë të pakthyeshme në të ardhmen e njerëzve dhe planetit. Vlerësuar se ka rreth 130 milion com mbeturinash në hapësirë që janë shumë të vogla për t'u zbuluar me përmasa midis 1 mm dhe 1 cm. Mbetjet hapësinore udhëtojnë me mbi 25.000 km/h, madje edhe ato më të vogla që mund të shkaktojnë dëme të konsiderueshme nëse përplasen me diçka tjetër. Problemi po përgjigjohet pasi gjithnjë më shumë objekte lëshohen në hapësirë dhe mbeturinat grumbullohen.